Ishim në një seancë gjyqësore për ballë Mirel Martirit të inkineratorit të Tiranës, i cili na ka hedhur në gjyqjet si të dy përfaqësues të Partisë Demokratike, mua dhe zotin Belin Kolliçi, për denoncimin publik që ne kemi bërë me fakte dhe prova për aferën e inkineratorit të Tiranës. Ne të dy si përfaqësues të Partisë Demokratike kemi dalë mbrojtje të interesit publik, në mbrojtje të fondeve publike që janë përdorur nga taksat e qytetarëve për t'ia dhënë inkineratorit të Tiranës në një kontratë e bërë në vitin 2017 dhe sot që ne flasim ende nuk ka një godinë e cila të kryej djegjen e mbetjeve të qytetit të Tiranës ashtu siç ishte e parashikuar në kontratë dhe siç paguajnë qytetarët e Tiranës. E gjithë kjo padije është bërë që ne të trëmbemi, që ne të tërhiqemi nga betejë përballë atyre që zotrojnë inkineratorin e Tiranës, por dhe zyrtarëve të lartë publik që ja u kanë dhënë inkineratorin e Tiranës, por asun na zoti Kolliçi, as partia politike që ne përfaqësojmë nuk kemi ndërmend të tërhiqemi nga betejë për të mbrojtur interesin e qytetarëve. Do të qëndrojmë përballë, do të themi të vërtetat gjithkohës. E kemi çuar këtë çështje për padi edhe në SPAK dhe do të jetë SPAK-u që do ta gjykojë edhe më thellë çështjen e inkineratorit të Tiranës, por dhe inkineratorin e Thirrit dhe inkineratorin e Elbasanit. Çdo ditë Bashkia e Tiranës paguan për inkineratorin e Tiranës 650 tonë mbetje, ka apo nuk ka kaq të prodhuara nga qytetarët e Tiranës. Ne deri më sot kemi paguar 23 milion euro në kontot e inkineratorit që nuk ekziston të Tiranës. Çdo vit parashikohet që të paguajmë 6.8 milion euro po për inkineratorin e Tiranës. Dhe këto janë fakte të cilat janë të shkruara, ekzistojnë, mjafton që secila media të shkojë në sharr dhe të shikojë a e bëhet djegje, a kryhet djegje e mbetjeve, apo thjesht groposje e tyre dhe fshehje e tyre si një mal dherash përpara syrit të qytetarëve.